Ka ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zotë Xhika, faleminderit që erdhe. Kënaqësi që jam. Doja paraprakisht që të ndaleshim tek konflikti i sapo hapur midis Izraelit dhe Libanit, konkretisht me Hezbollahin, i cili duket se është kundër vend Izraelit kohëve të fundit. Duhet ta marrim seriozisht Hezbollahun? Do thoshja të është e pamundur që mos të kishte një kundërpërgjigje nga ana e Hezbollahut gjatë të gjithë këtij, do thoshja, konflikti i cili është i shtrirë në kohë, por 10 ditë që në fundit ka një përplasje të hapur ndërmjet shtetit të Izraelit dhe Hezbollahut, duke përfshirë këtu edhe teritori, ose duke goditur brënda në Liban, teritorit të cilat nuk janë, ose nuk kanë qenë vetëm në nëzotrim të kësaj organizate të Hezbollahut. Pra, është një, edhe nëse do marim parasysh ndërhyrjen që sa po ka nisur toksore të Izraelit, do shohim që është një ndërhyrje e cila përpiqet të krijojë një zonë neutrale në veri të Izraelit, një buffer zone, e cila do shërbente në radhë para atë që është premtimi që ka mbajtur ose që ka dhënë kryeministri Izraelit Netanyahu për rikthimin e të larguarve, qytetarëve të larguar nga veriu i Izraelit, janë mbi 100.000 banor të cilët që janë larguar nga banesat e tyre, nga rajoni në veri të Izraelit për arsye të konfliktit të Izraelit me Hezbollahun nga njëra anë. E dyta, do krijojë atë që është, ose përpiqet të krijojë atë që është moscënimi përsëri i territorit të Izraelit nga kjo organizatë, e cila dhe nëpërmjet krijimit të një zone të sigurt brenda Libanit, do thuhet, ose jep premisat e një sigurie territoriale në veri të Izraelit. Megjithatë, nga ana tjetër, duhet patur parasysh se goditjet të cilat ka ndërmarrë Izraeli janë të një rangu të gjerë dhe jo vetëm në rajonin verior të ti. Kjo ana duhet pare edhe në disa këndvështrime. Cilat janë këto, do thoshë jam. Në radhë parë, flasim, ashtu si që ishte përplasja edhe me Hamasin, flasim për një përplasje ndërmjet një shteti, që është Izraeli nga një ranë, dhe organizatave, dhe jo me përplasje kundrejt dy shteteve. Në këtë, në përplasjen me Hezbollahun ka një veçori. Hezbollahu, përveç se është një organizat politiko-ushtarake, është edhe një organizat e cila merë pjesë në qeverisjen në Liban. Këtë doja kërë, sa të ndarë janë, Hezbollahun e Libanin. Këshu që është një, ka një specifik të veçan, pra merë pjesë dhe në vendimarjen e jetës qoftë parlamentare, qoftë edhe atë ekzekutive në Liban. E dyta që duhet thëmë, ka një veçori e cila lidhet me cilat janë objektivat afet gjata të Izraelit në rajon. Në qofë se do shojmë që nga fillimi konfliktit, e cili lidhet me luftën ose me përplasin me Hamasin, Izraeli ka shfaqur tendencat dhe planin e ti për të ndryshuar atë që është jo vetëm në aspektin territorial kufinë në rajon, por edhe në atë që të ndryshimit të, le të themi, pozicionimeve politike dhe geopolitike të rajonit. Qëfar duat të theme këto? Në radhë parë, në qofë se do shohim edhe hartën, apo edhe rajonin, nëse njohim rajonin në përgjithësi, ku janë të vendosur, ose ku Izraeli është i pozicionuar dhe kë ka kundërshtar në rajon, do shohim që lufta apo sulmi i Hamasit në radhë parë dhe mbështetja nga Hezbollahu në radhë dytë, nisi pikërisht në momentin kur do bëj marrëveshja e njohur e vendeve të Abrahamit, ku disa shtete arabike do njihnin Izraelin, pra entitetin shtetëror të Izraelit. Për të thyer këtë dhe për mos të ndodhur kjo, pikërisht besohet dhe mendohet nga analizat ndërkombëtare se ndodhi sulmi i Hamasit brënda në Izrael, i mbështetur dhe nga Hezbollahu nga ana tjetër dhe Irani sigurisht si një aktor shtetëror që mbështet këto organizata politiko-ushtarake. E treta që duhet thëmë dhe duhet marrë në analizë është cilat janë synimet afat gjata të Izraelit me këtë ndërmarje ushtarake. Në radhë parë, me qëndrimin
do thoshja politik radikal duke mos dëgjuar atë ose mos ndjekur këshillat e komunitetit ndërkombëtar për mbrojtjen e zgjerim të konfliktit, Izraeli kërkon që të vendosi shembullin do thoshja në rajon ku organizata të tjera apo edhe shtete të tjera mos të ndërmarrin më veprime të tjera ekzistencialiste për shtetin e Izraelit. E katërta dhe e mbyll këtu është objektivi i Izraelit për të goditur jo vetëm këto organizata, po për të goditur në një farë mënyre kundështarin më të madh që ka në rajon, që është Irani. Dhe rrjedhimisht me të gjithë ato që ka përcjell gjatë gjithë kohës së këtij një viti konflikt, janë mesazhet, vazhdimisht thotë jap mesazhe. Cilat janë këto mesazhe? Mesazhet janë të qarta kundrejt Iranit. Në radhë të parë janë mesazhet të cilat lidhen me do thoshja rrezikun e goditjes direkte të Iranit. Nëse do kthehemi shumë pak në kohë, që është në verën e këtij viti, Izraeli ka ndërmarr veprime ushtarake të cilat kanë qenë në radhë të parë ka goditur brenda në Iran dhe ka ekzekutuar ish drejtuesin e Hamasit brenda në territorin e Iranit. E dyta, ka ndërmarr një goditje me flotën ushtarake në le të themi kapacitetet nukleare ose të përgatitjes nukleare bërthamore të Iranit. E treta që duhet thënë gjatë kësaj vere ka ndërmarrë një aksion luftarak kundrejt pozicioneve të Huthit në Jemen. Pse e them këtë? Në qoftë se do shohim rrezën e mundësisë goditëse të Izraelit deri në pozicionet ose në portet e Jemenit, flasim për rreth 1.200 kilometra, të cilat në qoftë se do i zhvendosim në një rreze kundrejt Iranit, do shohim që kap në të gjitha kapacitetet bërthamore të Iranit. Rrjedhimisht këto janë mesazhe të cilat shkojnë kryesisht kundrejt Iranit dhe mundësisë ushtarake të cilat ka Izraeli për të goditur. Kjo vjen dhe në mbështetje të asaj që në Kombet e Bashkuara tha edhe kryeministri Netanyahu që nuk ka asnjë hapësirë të rëndësishme të Iranit në të cilën ne nuk mund ta godasim. Kjo është panorama e gjerë, do thoshja, në lidhje me synimet afat shkurtra, po edhe afat gjata të Izraelit, me këtë ndërmarje ushtarake që ka. Në kuadër të synimeve, duket se fokusin e ka me organizatat, Hamas, Hezbollah, për diçka të luar tërsisht. Dhe nëse do shojmë, nëse të ndërpres, problematikat që ka me shtete, në rajon janë shumë të pakta. Cilat janë shtetet të cilat e kundërshtojnë ose mund të ndërmarin një luft me Izraelin? Do thoshe asnjë nga shtetet e rajonit nuk mund të ndërmarin një luft e cilat e jetë qofta afat shkurtër, qofta afat mesit, akoma edhe më shumë afat gjatë e pa mundër për arsye të kapaciteteve ushtarake që nuk kanë, për arsye të kapaciteteve ekonomike akoma më shumë që nuk kanë për të ndërmarin një luft me një luft serioze në thonjza kundrejt Izraelit. Kjo vjen paka shumë edhe në aspektin e mundësisë shteteve të rajonit. E kuptova. Edhe nëse do i veni në mbështetje e këtyre organizatave, që për mendimin tim asnjë prej shteteve të rajonit nuk është në mbështetje të kësaj organizate, qoftë për arsye të do thoshja të një besimi ose të një ndarjeje shit me sunit, qoftë edhe për asnjë interes që kanë shtetet e rajonit kundrejt organizatave të tilla, të cilat cënojnë ato që janë në regjimet politike të këtyre shteteve. E kuptova. Profesor, pse po e lejojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraelin, që të azgjësoj këto dy organizata, të cilat në fakt kanë shkaktuar edhe vrasjen e shumë civilve, apo jo, duke qenë se është një numër i konsiderueshëm. Sigurisht. Pse po lejohet diçka e tillë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Dhe pyetja ime e dytë është, mbas Hamasit edhe Hezbollahut, e ka radhën Irani? Në radhë të parë, nëse lejohet apo jo nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në atë që është aspekti politik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë vazhdimisht në kundërshtim të një zgjerimi të konfliktit. A i ka dëgjuar Izraeli, a ka ndjekur linjen e komunitetit ndërkombëtar të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Tani ne dimë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aliati kryesor i Izraelit, po ama për vrasjen e civilëve duhet të ketë rreqë vëmendje. Sigurisht, dhe ka ngritur zëri në lidhje me këtë, por nga ana tjetër koncepti i luftës ka ndryshuar. Dhe nëse do shohim
konflikte të cilat janë kanë nisur vitet e fundit, kanë një koncept të ndryshën plotësisht në mënyrën se si zhvillohet lufta. Dhe, akoma më tej, Izraeli nuk duhet haruar që është një shtet i cili lufton për ekzistencën e tij territoriale. Këto organizata, apo edhe shtetet të caktuara, siç është Irani, jo vetëm e kërcënojnë, kanë synim kryesor zhdukjen e ekzistencës territoriale të këtij shteti. Prandaj unë them, mbas Hamasit edhe Hezbollahut e ka radhën Irani, Iran nuk mendoj se do ketë një konflikt të zgjatur, të vazhdushëm, ushtarak, ndërmjet të dy këtyre shteteve. Qoftë për pamundësinë, do thoshja, të Iranit për të kundërvën Izraelit, vërtet janë shtetet të cilat janë në një rajon, por janë largë me njëri tjetrit. Dhe kapacitetet më të mëdha për të goditur njëri tjetrin, më shumë i ka Izraeli kundrejt Iranit, se sa vërtet i ka Irani kundrejt Izraelit. Akoma dhe më tej, në qofse do vi momenti për një goditje e cila do jetë në limite të, le të themi, të rëndësis për goditje në Izraelit, sigurisht, ashtu si që edhe ju thatë, shtetet perëndimore, me në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk do lejojnë veprimet të tilla. Akoma më tej, duke parë dhe zhvillimet e fundit, një mbështetje e cila vjen me dërgimin e forcave shtesë në rajon, me dërgimin e forcave shtesë në bazat ushtarake të cilat Shtetet e Bashkuara kanë në rajon, që nga Kipro dhe deri më afër, dhe akoma më tej me rritjen e kapaciteteve ushtarake ose me prezencën e rritjes së kapaciteteve ushtarake të Shteteve të Bashkuara për rajonin. Më shumë të gjitha këto shkojnë në mbështetje të Izraelit, se sa në atë që është, ose mos legimi i sulmit kundrejt Izraelit. Për atë që është, le të themi, Izraeli në këto momente lufton, nuk lufton për atë që është ekzistenca teritoriale, themi të bëjmë një analizë të qartë, lufton ama për mos përsëritjen e fenomeneve të tilla, si që ishte e një viti më parë nga Hamasi, të cilat nëse nuk do kishin një goditje të till, do jepej në një farë mënyre ajër ose frymarje për të zhvilluar në të ardhmen ndërmarje të tilla ushtarake kundrejt territorit të Izraelit. Profesor, edhe një pyetje të fundit, tashmë edhe zyrtarisht, Mark Rutte është kreu i kësaj aliance ushtarake, pra i NATO-s, çfarë do të ndryshojë në ndritimin e tij në kushtet kur bota ka jo pak konflikt? Nuk besoj se ndryshimi i sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, i një figure politike me një figurë politike, do sjellë ndryshime në ato që janë linjat e politikës së NATO-s, apo edhe të vendimarjes së NATO-s, apo edhe të strategjisë së NATO-s. Rjedhimisht është përzgjedhja e tij ka ardhur për arsye të ndryshme, për mbështetje të cilat të janë dhënë nga shtetet anëtare, për qëndrimet e tij, duhet thënë, për konfliktin momental, ndërmjet që mund mos të jetë momental, po të jetë dhe i shtrirë në kohë, ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës, por edhe si një mbështetës tradicional i fort me politikat e tij apo me qëndrimet e tij politike kundrejt NATO si një organizatë ndërkombëtare, po edhe politikave të ndjekur nga NATO. Duhet thënë qartë që NATO vërtet është një organizat ndërkombëtare kolektive, por drejtuese e saj në aspektin politik apo edhe udhëheqës ushtarak janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që linjëzimi apo edhe strategjitë kryesore vinë pikërisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me kundrejt kësaj organizate dhe me mbështetjen tradicionale të shteteve të cilat janë të linjëzuara dhe me politikat e Shteteve të Bashkuara brenda kësaj organizate. Profesor, faleminderit shumë. Ju faleminderit. Mersi.